Aja që ka raportohet media, unë nuk e marrë hiq as seriozisht, as të vërtet. E para, edhe e dyta, ne do të vazhdojmë me procedurën e njëjtë për votimin e komisionit që procesi i zgjedhjes së kryetarit të kuvendit ose kryetarës të jetë me votën e fshehtë. Kështu që do të vazhdojmë procedurën e njëjtë. Çka po pengon për atë që raportohet media zotë Bezi, pasi po tonë që nuk e merrni seriozisht, ka të bëjë me pasi pikërisht para mediave jeni tu. Nuk fola kështu për një çështje specifike, po në rast i lexon ta zon 100 shkrime për ty në 99 janë të pavërteta, atëherë në momenti kur thoni që është fol ose është thon media, kjo për mua nuk do të thonë kurrë. Ne po sa ndaj një të kënd pas investimit tuaj nga hetues të mësisë të veçantë timore se për këtë rast në medicinë e Becisit, se keni parë gjithë atë. Unë mendoj që është në interes të Kosovës, e më shumë se sa në interes të Kosovës, në radhë parë për mua është me interes që sa më parë mos bardhë çdo detaj për pretendimet që i kanë mekanizmat e drejtësisë, dhe unë jam i hapur dhe bashkëpunues dhe liber i hapur për këtë veprimet edhe për atë sa mund ka taku mua si ministër edhe me kaq besoj që e përmbylli këtë temë që ka diskutuar, por nuk është e vërtetë se kam pasur një program, kam pasur një falenderoj. A ka vot lista Guxha për Fatmir Limaj nëse propozohet? Ne jena partia Guxha dhe jemi në koalicion me Lëvizjen Vetëvendosje, vendimet i marrëm bashkarisht edhe në grup ose në seancën konstituive përshëndetje kryetare. Dhe do thotë në seancën për pikat e rënë ditës shkojnë me dakordim plot. Faleminderit. I thatë kryetara mund të votohet sot? Pasi që Haxha nuk e ka këtë pozitë?